Very interesting game. So you started very slow. A lot of turnovers, you're not playing good defense in the first period, but then something happened in the second quarter. What happened in the second quarter? Well, I thought we were still on the bus. I thought maybe I left my team back in Suareca. but I told them, I was like, look, the only way you're ever going to win a game on the road is with your defense. You know, we were trying, we were forcing shots, the ball wasn't moving, and then that affected our defense. We were slow to react, they're dunking the ball like crazy. I just thought our effort was much better. So, you know, not a way you want to build success coming down from 17, but I think it showed great resiliency on my team's part, and they fought hard the rest of the game. Close game, we were fortunate to come out on top. Yeah, what decided the game at the end? I think our defensive stops, we went zone a couple times, went to a 2-3 zone out of a timeout, which helped us. Unfortunately, they missed a couple of open threes that they made in the first half, and then we were able to get the rebound. In the first half, we weren't getting those defensive boards, and they were getting offensive rebounds. But, yeah, a well-fought game, and a couple defensive stops got it done for us. Thank you very much. Thank you. Thank you. Okay, shumë shpejt po e përmbledhi ato që tha trajneri Owens. Në pyetjen time, çka ndodhi në çerekun e parë kur mbrojtja nuk funksionoi, loja ishte shumë e dobët e yllit, tha në fillim pak me shaka, tha, po më duket që e kom haru skuadrën në autobus, pra në Suarek, sepse nuk ishin kërka hiç. Mirë, po kishin shumë gabime, mbrojtja nuk funksionoi, gjuajtjet në kosh nuk ishin ato që duhej të ishin. Mirë, po u rikthyen në çerekun e dytë me mbrojtje shumë agresive. Kur e rikthyen mbrojtjen e mirë, filloi të funksionon edhe sulmi, dhe në fund pra patën fat në një ndeshje shumë të ngushtë, në një ndeshje të luftuar, të balansuar deri në fund, patën fat me disa gjuajtje, mbrojtje të mirë, sidomos, pra në pyetjen tjetër se çka vendosi në fund, tha mbrojtja e mirë në fund, mirë po edhe fati që lojtarët kundërshtar, pra lojtarët e Borës nuk i qelluan ato treshe, i patën dy tre treshe në fund, të cilat nga pozitat e lira, të cilat i kishin shënuar në pjesën e parë, gjë e cila solli, sidomos çerekun e parë, gjë e cila solli atë dallimin, atë epërsinë e skuadrës. Dhe kështu edhe kjo e vendosi ndeshën, ishin fjalët e trajnerit Owens.